Masivet pyjore të Peshtanit dhe Krepshanit në Fier edhe mëngjesin e kësaj të mërkurë vijojnë të jenë të pushtuara nga flakët. Një vatër e cila ka qëndruar aktive për gjatë gjithë natës në mesnat, ka marrë përhapje me të gjerë duke rezikuar edhe banesat në Kraps. Falëndërhyrës së shpejtë mjeteve zjarfikse, flakët janë neutralizuar, 6 mjete zjarfikse në janë në terren për neutralizimin e flakëve dhe 80 forca ushtrie. Në ndim të tyre kanë bërritur dhe helikopteri. Era favorizon përhapjen e flakëve dhe reaktivizimin e vatrave të zjarrit. Tribanesat në fshatin Kraps në Fier udoqën të martës si pasojë zjarreve masive që përfshin zonën. Nga flakët u shkrumbuan edhe mijëra hektar me pyje. Pavarësisht ndërhyrjes, forcat zjarfikse e patën të pamundur neutralizimin e vatrave të zjarrit, të cilat për 5 ditësh vijonin të përhapeshin në të gjithë zonën. Flakët u aktivizuan fillimisht në pyjet e Peshtanit e më pas të ndihmuara nga temperaturat e larta dhe era u përhapën në të gjithë zonën. Zjarët u vendosën në kontroll pas ndërhyrjes nga ajri me helikopter. Zjarre pati edhe në fshatin Qeprat në Vlorë, sipas asaj u doq një sipërfaqe konsiderueshme me bimë pemë, ndërkohë rrezikuar dhe balesat. Një vatër zjarri u shfaq edhe në fshatin Risli, ku flakët arritën deri në anë të rrugës. Dy vatra zjarri u shfaq edhe në bashkësinë e Peleles dhe atë të Bevalijaj, ndërkohë forca zjarfikse ndodhen në terren dhe po punojnë për shuarjen e flakëve.